Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve, drejt për së drejti në Channel One. Ambasadori i BE-s Ettore Sequi në një konferencë për shtyp foli për mënyrën se si janë përmbushur deri më tani prioritetet kyçe për Shqipërinë. Ai ka deklaruar se vlerësimi final për këtë do jepet në raport progresin e vjeshtës, por nuk ngurojë të theksojë se statusi mund të arrihet po të punohet fort. Dy muajt e verës duhet të jenë punë dhe jo pushim për të arritur integrimin. Ky ka qenë apeli i kreut të delegacionit të BE-s në Shqipëri, Ettore Sequi. Duke folur shqip në konferencën për shtyp, ambasadori e evidentoi arritjet dhe mosarritjet e Shqipërisë në plotësimin e 12 kushteve të Bashkimit Evropian. Drejt Evropës, të përbashkuar. Jo pushim, por integrim. Koa është burimi i kufizuar, prandaj koa duhet të shfrytëzohet. Fakti që është emëruar avokati i popullit, që janë miratuar disa ligje me 35-at, kodi zgjedhor dhe duke gjykuar se ku ishin para nëndorit e dim se kemi ezur për para. Por, duam të shikojmë përfundimin e reformës parlamentare. Miratimi ligjeve për gjykatën administrative është një pozitiv. Megjithatë, janë edhe tre ligje të tjera thelbësore. Ligji për gjykatën e lartë ende i pamiratuar. Sistemi i imuniteteve të zyrtarëve dhe gjyqtarëve duhet ndryshuar për Shqipërinë. Ne besojmë se votimi për sistemin e imunitetit do jetë hap kritik dhe i rëndësishëm. Përgëzoi palët që kanë gjetur konsensusin për imunitetin. Bashkimi Evropian i jep rëndësi çështjeve që kanë të bëjnë me luftën kundër korrupsionit. Heqja e imunitetit është më e rëndësishme për këtë luftë dhe donim reflektim të këtyre çështjeve. Ky nuk do ishte fundi i procesit, pasi duhet të bëhen hapa të mëtejshme mbi këtë çështje. Ndërkohë që kreu i prezencës së BE-s kërkoi që të vazhdojnë reformat, sidomos në lidhje me pronat dhe në fushën e drejtësisë. European Union attaches a critical importance. Është tepër e rëndësishme që majoranca e opozitës të vazhdojnë bashkëpunimin për këtë çështje të rëndësishme. Majorancat e opozita kanë mundësinë të bashkëpunojnë, të kenë një dialog konstruktiv. Kemi përparim në fushën e pronës dhe të drejtësisë, por pavarësisht kësaj duhet të vazhdohet që të punohet ende. Statusi mund të arrihet, por për këtë duhet që të luftohet. Edhe fjala magjike është konsensus. Kryeministri Sali Berisha preu shëritin inaugurues pas përfundimit të autostradës Levan-Vlorë. E inauguruam sot së bashku njërën nga rrugët më të bukura, më transishme, më moderne të Shqipërisë dhe të rajonit, autostraden që lidh Levanin me Vlorën, autostrade cila në strukturën e saj mund të krahasohet me autostradat e metropoleve të vendeve më të zhvilluara të Europës dhe të botës. Mos harroni se 20 vjet më parë ne ishim vendi investimeve tuaja të ndaluara me kushtetut, kurse sot qëndrojmë në krye të botës për investimet tuaja për frymë dhe ato vinë gjithë një rritje. Një psikologjie të shkurës i kërcënon investitor të huaj dhe investimet. Çdo ditë, Zoti Rama, një lloj sikur të betojnë kushtetutën e 76-s, u thot investitorëve të huaj se do t'u marrë këte, se do t'u anulloj atë, se s'do pranoj këte koncesion, se s'do pranoj atë marrëveshje. Të dashur gjyhetarë, gjyhetare, kjo nuk ndodh kund në Europë. Kjo nuk ndodh as i vend të lirë. Njëri prej helikopterve VIP që kishte blerë qeveria shqiptare është rrëzuar në testin e fundit që po kryhej në Francë, ku dhe kanë humbur jetën 6 persona. Pas ditën e sotme, ishte programuar që të zhvillohej në aeroportin e Rinasit ceremonia e marrjes në dorëzim të tyre, por që u anullua. 6 persona kanë vdekur nga rrëzimi një helikopteri që ishte destinuar për Shqipërinë dhe po kryen të testin e fundit para se të mbërrinte në vendin tonë.
Ngjarja ndodhi në një zonë malore të Provence, në Francën juglindore. Radio franceze ka thënë se Cougar ishte i destinuar për ushtrinë shqiptare dhe ndërsa ishte në fluturim, ai po ndiqej nga një helikopter i dytë. Helikopteri Cougar i përkiste kompanisë së aviacionit Eurocopter dhe ishte në një fluturim provë që përfshinte pilotët bashkë me inxhinierët, raportojnë burimet zyrtare. Mësohet se ky ishte një helikopter i bler nga qeveria shqiptare në kuadër të marrëveshjes për blerjen e 5 helikopterëve transportues nga kompania Eurocopter. Avioni zbriti rreth orës 13:40 minuta me orën lokale në Grukën Verdon, një zonë e njohur për alpinistët. Dëshmitarët thanë se helikopteri kishte goditur një kabull elektrik para se të zbriste në një distancë të ulët me tokën për të fluturuar poshtë lumit. Zjarfiksi dhe një ekip alpinistësh janë dërguar menjëherë në vendin e ngjarjes, si dhe një helikopter me pajisje mjekësore. Zëdhënësi i policisë u tha gazetarëve se ekipet e shpëtimit kishin hasur probleme për të arritur faqen e malit ku kishte rënë helikopteri. Helikopteri u rrezua rreth orës 13:40 minuta sipas orës lokale në Grukën Verdon, një zonë e populluar nga ekskursionistët. Ndërkaq për shkak të ngjarjes, është anulluar dhe ceremonia e parashikuar me rastin e ardhjes në aeroportin e Rinasit të dy helikopterëve të prodhuar në bazë të kontratës me kompaninë franceze Eurocopter, e cila do të zhvillohej në komandën e forcave ajrore në Rinas, ku do të merrte pjesë edhe Ministri i Mbrojtjes Arben Imami. Mediat franceze raportonin se në vendin ton do të mbërrinin dy helikopterë të rinj të Cougar dhe një i llojit EC-145. Gjykata e Tiranës ka shpallur të pafajshëm i shefin e IT-së së kryeministrisë Armando Kasaj. Vendimi është marrë në seancën e sotme, ku i akuzuari kishte kërkuar gjykim të shkurtuar dhe kjo kërkesë u pranua nga gjykata. Gjykata e Tiranës ka shpallur të pafajshëm i shefin e IT-së së kryeministrisë Armando Kasaj. Vendimi është marrë në seancën e sotme, ku i akuzuari kishte kërkuar gjykim të shkurtuar dhe kjo kërkesë u pranua nga gjykata. Prokuroria kishte kërkuar 2 vjet burg për Kasajn për veprën penale të veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, por gjykata theksoi se prokuroria nuk bëri hetimet e nevojshme për të akuzuarin. Kasaj akuzoi për fshirjen e pamjeve filmike të demonstratës së 21 janari 2011 nga serveri i kamerave të kryeministrisë. Patjetër që do kërkoj dëshpërblim, po unë çmoj shumë këtë vendimin e gjykatës sot, edhe pse ishte një vendim i vonuar. Mendoj që jam përballur me akuza dhe rrethana shqetësuese për rreth një vit nga ana prokurorisë. Mendoj si gjykata dha vendimin e duhur për pjesën e ankimimit, pastaj do ndjekim procedurat e duhura. Akuzat kanë qenë komplet të pa baza dhe siç u vërtetu sot ishin komplet pas një provë. Më 21 janar në protestën organizuar nga opozita mbeten të vrarë 4 persona dhe u plagosën 10 të tjerë. Ka reaguar ashpër Partia Socialiste nëpërmjet një deklarate për media. Të deputeti Sajmir Tahiri ka akuzuar kryeministrin Berisha, ish-ministrin e Brendshëm Lulzim Basha dhe drejtuesit e gardës si përgjegjës që njëherë do paguajnë për krimin e 21 janarit, përfshi dhe të liruarin e sotëm, ish-shefin IT Armando Kasaj. Gjykata sot hodhi poshtë ekspertizën e FBI-së dhe autoriteteve amerikane, duke lënë pa fajtor dhe pa fajsi autorin e fshirjes së filmimeve, ku sigurisht dallohen jo vetëm ata që gjuajtën me armë ndaj protestuesve, por edhe ata që urdhëruan vrasjet brenda gardit qeverisë. Vendimi i sotëm është një vrasje për herë të dytë. Sot jemi të fyer e të lënduar të gjithë bashkë. Në radhë të parë familjarët e 4 qytetarëve të pafajshëm që u vranë në 21 janar. Pastaj ne e të gjithë shqiptarët që panë me sy vrasit që lonin nga brenda kryeministrisë. Vendim gjykate, do thonë. Po, por një vendim absurd, skandaloz, i blerë dhe i korruptuar, kriminal, nga një gjyqtar që familjarisht është i lidhur ngusht me pushtetin politik. Premtoj sot, tani, nga kjo foltore, e në emër të gjithë kolegëve të mi deputet Partisë Socialiste, në emër të gjithë mbështetësve të Partisë Socialiste, në emër të gjithë qytetarëve të ndershëm të këtij vendi, pavarësisht bindjeve politike dhe partiake, Armando Kasaj, sot mund të jesh liruar nga vendimi i gjyqtarit të kapur, me ndihmën e pushtetit kryeministrit, shefit tënd. Por mos u gëzo shumë vendimit. Çmimin që ke për t'i paguar drejtësisë dhe ligjit nuk do e shmangësh dot kurrën e kurrës. Ky premtim solemn vlen për ty, por dhe për gardistët dhe për komandantin e gardës. Vlen dhe për gjyqtarin e sotëm,
dhe për gjithë gjyqtarët e tjerë të kapur nga koka te këmbët në korrupsion e shërbim të pushtetit. Dhe sigurisht në radhë të parë, vlen për Sali Berishën, Lulzim Bashën, Gjergj Lezhin dhe çdo tjetër që ka kontribuar shumë apo sa do pak për vrasjet e 21 janarit. Çmimin e drejtësisë do e paguani 1-1, ndaj mos u reatoni kurrë. Faleminderit. Sekuestrohen 104 kg lëndë narkotike në kufirin shqiptaro-grek me Zirokastrës dhe Janinës. Droga e cila dyshohet se është marrë në Lazarat është kapur në vendin e quajtur Negradhes në një makinë e cila ishte në pronësi të një shtetasi shqiptar. Sekuestruhet 104 kg hashash në kufirin shqiptaro-grek me Zgjirokastrës dhe Janinës. Si pas informacioneve, droga e cila dyshohet se është marrë në Lazarat është kapur në vendin e quajtur Negradhes në një makinë e cila ishte në pronësi të një shtetasi shqiptar. Mësohet se policia greke i ka bërë me shenjë automjeti të ndaloj, por drejtuesi i tij nuk ju bind urdhrit dhe shtoi shpejtësinë, duke tentuar të largohej nga vendi i ngjarjes. Përpasoj makina është përplasur me murin e një shtëpie dhe më pas shoferi ka dalë nga makina dhe është larguar drejt një zonë pyjore. Policia greke është vënë në kërkim për kapjen e drejtuesit të mjetit, ndërsa kanë nisur hetimet edhe për identifikimin e tij. Gjatë dy javëve të fundit në këtë zonë janë kapur mbi 600 kg drogë dhe pse Lazarati është i rrethuar nga forcat e policisë. Nga ana tjetër, pak ditë më parë nga një tjetër bashkëpunim i policisë shqiptare me ato greke dhe italiane, u sekuestruan rreth 1 ton kilogram hashash në bordin e një gomoneje me gjatësi 12 metra e nisur nga Lukova e Sarandës. Sipas policisë greke, droga ishte e ndarë në 585 pako, ndërsa është identifikuar edhe pronari i skafit dhe po vijojnë kërkimet për dy skafistët që po transportonin lëndën narkotike. Sipas informacioneve, pronari i gomonës është një shtetas grek që ndodhet në burg për trafik droge, ndërsa dyshohet se skafistët janë pjesë e një grupi të strukturuar kriminal droge greko-shqiptar. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar ligjin për konferencën gjyqësore dhe ka votuar pro emërimit të Artan Zenelit si antar i ri i gjykatës së lartë i propozuar në dekretin e emërimit nga ish presidenti i Republikës Bamir Topi. Kuvendi miratoi me 127 vota projekt ligjin për organizimin dhe funksionimin e konferencës gjyqësore kombëtare. 128 deputetë pranishëm në sallën e parlamentit i kanë thënë po strukturës së konferencës së gjyqësorit. I ligji i cili kërkon shumicë të cilësuar në parlament ka kaluar me konsensus të plot me spalve. Më herë gjatë diskutimit në parlament, palët e kanë cilësuar këtë ligj shumë të rëndësishëm për reformimin e sistemit të drejtësisë. Por do të thosha që është një nga rastet kur projekt ligji vjen në përputhje me standardet kushtetuese, kur për hartimin dhe draftimin e tij zhvillohet një proces i gjerë, konsultimi, kur për hartimin dhe draftimin e tij merret mendimi i faktorëve dhe aktorëve të komunitetit përkatës, atëherë sigurisht që edhe qëndrimi jon nuk ka pse të jetë i ndryshëm. Plotson një pjesë të rëndësishme të mozaikut të reformës në drejtësi, si një ndër sfidat prioritare të Ministrisë së Drejtësisë, Qeverisë së Integrimit, të parashikuar kjo në planin legjislativ të Ministrisë Drejtësisë për vitin 2012, si dhe në strategjinë ndërsektoriale të drejtësisë miratuar vitin e kaluar. Po ashtu, kuvendi ka miratuar me 117 vota pro për emërimin e Artan Zenelit si antar i gjykatës së lartë. Kundër dekretit të ish-presidentit Topi votuan deputetet Engeleda Libejaj, Erjon Braçe, ndërsa abstenuan deputetet Marko Bello, Ermonela Felaj dhe Pandeli Majko, ndërsa vetë kryetaria kuvendit Josefina Autopalli nuk mori pjesë në votim. Kuvendi i jep pëlqimin për miratimin e dekretit presidentit Republikës. Faleminderit. Faleminderit, miratohet dekreti. Kjo është seansa e fundit për këtë sesion parlamentar, ndërsa seansa e 6 gushtit, kur do të hidhen për votim ndryshimet në kushtetutë për heqjen e imunitetit, është konsideruar si seancë e veçantë. Seanca e sotme u shoqërua me debate mes deputetëve të Partisë Socialiste dhe Mazhërancës për kontrollin në Ministrinë e Brendshme dhe për problemin e importit të plehrave. Deputeti socialista Uland Balla ka akuzuar qeverinë se ka miratuar projekt ligji në një kohë kur ndaj tij ka një kërkesë për referendum. Seanca plenare e sejtës është shoqëruar me debate mes deputetëve socialistë dhe ministrit të mjedisit Fatmir Mediu për projekt ligjin e importit të plehrave.
Deputeti i Partisë Socialiste Auland Balla ka akuzuar qeverinë se ka miratuar projekt ligji në një kohë kur ndaj tij ka një kërkesë për referendum. Dhe me firmën e Sali Berishës dje keni miratuar dy kompani, të cilat do të sjellin Shqipëri plera të llojit mbetje polietileni për qëllime riciklimi dhe mbetje metalike të aluminit. Zoti Ministër, keni ndërmend edhe në këto 8 muaj që i ka ngelur qeverisë tuaj të cilni mbetje edhe nga Serbia? Nga ana e tij, Ministri i Mjedisit Fatmir Mediu, duke reaguar ndaj kritikave të opozitës, u shpre se menaxhimi integruar i mbetjeve nuk është problem që zgjidhet brenda një dite dhe as me miratimin e një ligji, por është një çështje që ka fazat e veta dhe që kërkon angazhimin qytetar e të pushtetit lokal. Dua të them që ka një ligj të miratuar për menaxhimin e integruar të mbetjeve, ka një ligj të miratuar nga qeveria juaj për importin e mbetjeve, ka dy vendime qeverie të miratuara po nga qeveria tuaj në 2002-2003 për importin e mbetjeve. Në vitin 2010, qeveria shqiptare për të menaxhuar këtë raport ka miratuar listën e gjelbër me 56 element për importin e mbetjeve nga 434 që lejonit ju në kohën tuaj, dhe kemi reduktuar në 26 mbetje për import. Dhe duat ju vënë djeni që procesi i importit të mbetjeve të miratuar dje me vendim qeverie ka ardhur pas një kërkese rreth më shumë se një vit më parë nga shoqëria Everest, e cila është një kompani riciklimi. Sipas ministrit, këto kompani sot merren vetëm me riciklimin e mbetjeve plastike, i cili është një sektor që ka punësuar dhe ka të ardhurat të konsiderueshme në ekonominë shqiptare. Ministri i Ekonomisë Edmonda Gjinasto ka kërkuar transparencë dhe zbatimin e afateve në procesin e privatizimit të aseteve kombëtare. Gjithashtu sipas Gjinastos janë në proces privatizimi disa kompani shtetërore. Ministri i Ekonomisë Edmonda Gjinasto ka kërkuar transparencë dhe zbatim të afateve në procesin e privatizimit të aseteve kombëtare. Gjatë takimit me drejtorët e privatizimeve, Gjinasto thekson se do të ulet edhe afatet e procesit të privatizimit të këtyre aseteve. Është një proces i domosdoshëm, do të thoja, për ekonominë tonë, për hedhjen në qarkullim të aseteve dhe të vlera shumë të rëndësishme. Janë në procesin e privatizimit të petroli, si Hecet, Bistrica 1 dhe 2, apo dhe ai Shkopetit. 1.300 objekte të tjera, të cilat janë ose në proces, ose potencialisht janë të gatshme të eliminohen të gjitha vonesat burokratike në procesin, në halkat e ndryshme të procesit të privatizimit. Do të realizojmë shkurtimin e kohës së nevojshme për privatizim nga 150 ditë, rreth 150 ditë pune në 100 ditë pune. Gjithashtu si pas Gjinastos janë në proces privatizimi Alp Petroli, Heci Bistrica 1, Bistrica 2 dhe i Shkopetit, ndërsa 1.300 objekte të tjera, ose janë në proces, ose janë të gatshëm për të hyrë në procesin e privatizimit. Gjinasto garantoi se çdo halkë e këtij procesi do të jetë në përputhje me ligjet e vendit dhe për këtë kërkoi edhe angazhimin e degëve të prokurimeve publike në rrethe, prefekturave dhe zyrave vendore të regjistrimit të pasurive të paluajshme. I ftuar në emisionin Aktualitet, gazetarit Qani Hamzaj, Arila Goga, doktor i shkencave dhe diplomat i njohur, analizon problemet që Bashkimi Evropian has prej vitesh me një prej vendeve të kësaj familje, Greqinë. Goga thot se grekët me qëndrimet e tyre ndaj Brukselit dëshmuan se helenizimi i bëri pjesë të BE-s, por sot vetë BE-ja vuan falvendosjes së këtij kriteri për të pranuar ata në familjen evropiane. Integrimi Europian dhe problemet që Bashkimi Europian has prej vitesh nga një prej vendeve të kësaj familje, Greqia, u analizua nga një tjetër këndvështrim nga doktori i shkencave diplomati i njohur Harilla Goga. I ftuar në emisionin Aktualitet, Goga fajsoi vende që ishin në monitorim të shteteve anëtare dhe që në villesat e vendimi që Greqia të ishte pjesë e Bashkimit Europian, pa vlerësuar më parë ndasit që shpesh vendet e Ballkanit kanë me qytetarët e vendeve perëndimore. Duke vënë në plan të parë njeriu prej nga merr formë një shoqëri apo një shtet, Goga thotë se grekët dëshmuan me qëndrimet ndaj Brukselit se helenizmi vetëm sa i bëri pjesë të BE-s, por sot vetë BE-ja vuan falvendosjes së këtij kriteri për të pranuar ato në familjen europiane.
Historia thot që përfshirja e Greqisë në Bashkimin Evropian në kundërshtim me vet standardet komunitare të mirë përcaktuara në traktate. Që ajo nuk e kishte plotësuar në fushën politike, si e dini ja sa doli nga diktatura, por justifikimi evropian ka qenë të përkrahim vendet dalë nga diktatura, Greqia, Spanja, Portugalia. Pra politika, si thuash, nuk e mori shumë në konsiderat këto fakte reale, se sa këta qytetar grek ishin evropian, që do të manifestojnë të nesmen, ose vitet e ashme, dhe si për manifestosot. Pavarësisht nga justifikimi politike i Europës asaj kohë, ajo po vuri pasojat e veta. Bashkimi Evropian u nxitua për ta përfshirë në familjen e vet. Gabimi i dytë është që u nxitua për ta përfshirë në euro. Gabimi i tretë është që ndër këto vite të fundit përsëri statistikat ose statistikat greke referonin në Bruxell shifra jo të vërteta. Sjellja e qytetarit grek, sjellja e politikës greke ishte është larg standardeve evropiane. Nuk mjaftohet të jemi një vend demokratik pse bën 10 lira demokratike, po si sillet politika pastaj me politikat e saj ndaj qytetarit. Kjo është shumë e rëndësishme. Krahasuar këtë me modelin shqiptar që kërkojmë të përshtasim vlerat dhe reformat e qëndrueshme me ato të Bashkimit Evropian, Goga shpjegon se pas problemeve të krijuara nga Greqia, por dhe Bullgaria dhe Rumania, vet Bashkimi Evropian ka shtuar kriteret për të pranuar tashmë një vend ballkanik në familjen e madhe evropiane. Dhe në rastin konkret Shqiprin. Përqendrimi i vëmendjes në lart, në politikë, në politikat në përgjithësi, në institucione, në kuadër ligjor, është shumë pak. Nuk transformon shoqëria vetëm me këto. Ju kujtohet një shprehje e ambasadorit danez, ai tha kështu: "Nuk ka nevojë tha që ju të lufthoni kaq shumë korrupsioni tha. Struktura, institucione. Mjafton që mos bëni korrupsion tha. Mjafton të jeni qytetar të mirë, s'ka nevojë të lodhni kaq shumë, as ta xhoni miliona në të ndonjë institucione etj etj për luftë korrupsioni." Po e kemi bërë qytetarën qytetar, të gjitha janë përfunduar. Po si ta bëjmë? Zona e Kodrës së Priftit në këtë sezon thatësire nuk do të vuajë për ujë të pishëm. Konfirmimin ua ka dhënë vetë qytetarëve drejtori i ujësjellës kanalizimeve Sahid Dollapi. Zona e Kodrës së Priftit në këtë sezon thatësire nuk do të vuajë për ujë të pishëm. Pas investimeve në sistemin e furnizimit me ujë nga ana e bashkisë dhe ujësjellës kanalizimeve të Tiranës, banorët e kësaj zone do të kenë furnizim pa ndërprerje në 24 orë. Konfirmimin ua ka dhënë vetë qytetarëve drejtori i ujësjellës kanalizimeve Sahid Dollapi. Problemet e furnizimit me ujë në Kodrën e Priftit janë të zgjidhura përfundimisht. Në këtë zonë, drejtoria e përgjithshme e ujësjellës kanalizimeve me miratimin e bashkisë ka kryer një investim total në gjithë zonën e Kodrës Priftit që këtë përfshin rrjetin e transmetimit, rrjetin e shpërndarjes dhe vendosjen e macave për çdo qytetar. Aktualisht kjo zonë furnizohet 24 orë me ujë. Në zonën e Kodrës së Priftit është investuar në një sistem tërësisht me ujë, duke qenë se është një zonë e banuar vitet e fundit. Dollapi ka garantuar banorët se edhe pse do të ketë her pas here ndërprerje për shkak të instalimit të sistemit të ri, do lihet në funksion edhe sistemi i vjetër. Veriu i Kosovës është një çështje që nuk do të negociohet me askënd. Deklarata vjen nga Ministria e Integrimeve Europiane në Kosovë, Vlora Çitaku, pas kërkesës së sekretarit të përgjithshëm të OKB-s, Ban Ki-moon, që për veriun të dialogohet me Beogradin. Ministria e Integrimeve Europiane në Kosovë, Vlora Çitaku, ka deklaruar se veriu i Kosovës është një çështje që nuk do të negociohet me askënd. Ajo i ka bërë këtu deklarata pas kërkesës së sekretarit të përgjithshëm të organizatës së Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon që për veriun të dialogohet me Beogradin. Ministria Çitaku ka bërë më dje se kryeministria Shqimtan që shumë shpejt do të dalë me një platformë socio-ekonomike për integrimin e veriut në jetën politike dhe institucionale të Kosovës. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon e shprehu shqetësimin e tij për situatën në veri të Kosovës dhe ka kërkuar që kjo çështje të zgjidhet nëpërmjet një dialogu paqësor. Këto komente Ban Ki-moon i bëri në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës gjatë një takimi të shkurtër me gazetarë. Ai ka nënvizuar se duan ndërmarr hapa për arritje në një respekti të ndërsjellët në rajon, duke e vlerësuar një gjë të tillë si shumë të rëndësishme. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi, pas takimit që pati me sekretarin e përgjithshëm të organizatës së Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon, ka thënë se OKB-ja nuk mund të marrë pjesë në dialogun teknik që ka filluar që prej 2 vjetësh me Serbinë. Ndërsa sa i përket bisedimeve me Serbinë në të njëjtin nivel politik,
Kryeministri tha që i ka deklaruar se paraprakisht duhet të zbatohen marrëveshjet e pastaj të vazhdohet me dialog teknik. Kryeministri ndër të tjera ka thënë se ka njoftuar sekretaren e organizatës së kombeve të bashkuara Ban Ki-moon për arritjet që kanë bërë institucionet e shtetit të Kosovës. Franca regjistron një rekord papunësie që për vitin 1991. Shifrat e rënda të papunësisë vijnë pasi më herët prodhuesi francez i makinave Peugeot Citroën njoftoi se ka në plan të shkurtojë 8000 vende pune dhe të mbyllë një impiant jashtë Parisit si pasojë rënjes të ardhurave. Kriza rënd ekonomike ka bërë që në Francë të regjistrohet një rekord papunësie që nuk konstatohej prej kohësh. Numri i të papunëve ka arritur në qershorin e këtij viti nivelin e 2.925.000 personave, plot 23.700 më shumë krahasuar me muajin maj. Shifra në fjalë ka shënuar kështu nivelin rekord që prej vitit 1991 ka bërë të ditur Ministria e Punës në Paris, sipas të cilës në bazë vjetore taksa franceze papunësisë për qershorin është të rritur me 7.8%. Shifrat e rënda vijnë pasi më herët prodhuesi francez i makinave Peugeot Citroën njoftoi se ka në plan të shkurtojë 8000 vende pune dhe të mbyllë një impiant jashtë Parisit si pasojë rënjes së të ardhurave. Peugeot gjithashtu deklaroi se impianti i Aluna, i afërsi të kryeqytetit francez ku punojnë 3000 persona, do të ndaloj punën në vitin 2014. Një impiant tjetër, ai në Rene, në Perëndim të Francës, pritet të shkurtojë 1400 vende pune nga 5600 punonjës që ka gjithsej. Ndërkohë një tjetër shkurtim prej 3600 vende pune do të shkurtohen në impiantet në të gjithë Francën. Javën e kaluar Peugeot deklaroi se shitjet në gjysmën e parë të vitit kishin rënë me 13% për shkak të krizës së thellë në tregjet e eurozonës. Ditët e presidentit Bashar al-Assad janë të numëruara, deklarata vjen nga zëdhënësi i shtëpisë bardhë pas dezertimit të dy diplomatëve të tjerë të Sirisë. Në periudhën e intensifikimit të përleshjeve ndërmjet forcave të qeverisë dhe kryengritësve në qytetin Aleppo. Allahu Akbar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë konfirmuar dezertimin e dy diplomatëve të tjerë të Sirisë në periudhën e intensifikimit të përleshjeve ndërmjet forcave të qeverisë dhe kryengritësve në qytetin Aleppo. Përfaqësuesit e Sirisë në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe në Kipro, që janë çift bashkëshortor, raportohet se janë larguar në Katar. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë tha se kjo lëvizje tregon se zyrtarët e lartë po largohen nga qeveria për shkak se është e qartë se ditët e presidentit sirian Bashar al-Assad janë të numëruara. Raportohet se edhe atashehu ushtarak në ambasadën e Sirisë në Oman ka dezertuar. Një herë është forcat e regjimit me trupa dhe tanke janë nisur në drejtim të qytetit Aleppo që ishte nën kontrollin e kryengritësve. Më herët u raportua se ushtria ka përdorur artileri dhe me të shtuna nga helikoptere dhe ka informacione se po dërgohen përforcime. Aktivistët e opozitës siriane thanë se forcat e sigurisë përdoron helikopter dhe automatik në rrethinat e Damaskut dhe Aleppo në përpjekje për të zbrapsur rebelët. Aktivistët thanë se rebelët i vunë zjarri një stacioni policor pranë Aleppos dhe se përleshjet dhe bombardimet e rënda vazhduan në rajon, përfshirë qytetet e Homsit, Hamas dhe Deir el-Zor, ndërkohë që presidenti Bashar al-Assad vazhdon të mbajë pushtetin. Ndërkohë zyrtarët në Turqinë fqinë kanë pezulluar trafikun tregtar nga Siria, por thanë se kufiri vazhdon të jetë i hapur për refugjatët. Ka qenë gjithçka kishim përgatitur për këtë edicion, ndërkohë që transmetimet tona mund t'i ndiqni live edhe në websajtin tonë, adresën channelvizuan.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë miru pafshim.